Kërkojmë gjithë, ju kërkojmë gjithë pak për këto problemet teknike për ta realizuar këtë lidhje, megjithatë po besoj që do të jetë e rëndësishme opinioni juaj për qytetarët sa i përket këtij rasti të radhës që Kosova humb 21 milion euro, si e pat në përgjithësi. Me thanë të drejtën kam qenë pjesë e në shkrimit të marveshës me qeverisë e Republikës Kosovë dhe kontur globalit, më kujtohet pas në shkrimit me pëtën disa gazetarë se e vlerësoni një ditë të tilë, një projekt të tilë, më kujtohet kërë kam thanë që është një projekt madhor, e rëndësisë pa kontestuar, ekonomike, geostrategike, po edhe sociale dhe zhvillimore, por do tjetë që vështirë që të realizohet duke pasur parasysh fuqin lobuse të mafisë balkanike për shitjen e energjisë elektrike. Një do thot vendim i tillë vërtet ka qenë shoku, sepse asnjë ekspert i ekonomisë nuk mund ta paramendoj që ekonomia e një vendi mund të zhvillohet pa shfrytzuar resurset natyrore dhe faktorë njerëj që posëdon e veti, dhe do thot refuzimi i një projekti të tillë është ditë paraprakisht do të përfundojë në gjykata. Në gjykata zakonisht fitojnë dy palë, fitojnë ata që do thot deponojnë akt akuzën, mirë po gjithmonë në bashkëpunim me çështje të caktuar në Kosovë. Kjo ka që një fitore, apo këj penalizim për 21 milion euro, është edhe një fitore shtesë e mafisë balkanike e lidhë me patriotit ambiental në Kosovë të shoqërisë civile, të cilë të vërtet kanë qenë shumë të zëshëm dhe arritin qëllimin. Dhe sot Kosova është paner, do thotë, një shtet i varur nga importi për energji elektrike, një shtet shumë i pasur me resurset e energjisë elektrike, dhe kjo definitivisht është edhe me keqja, kur je edhe i dëmtuar, po edhe i gjobitur, dhe definitivisht është momenti kur duhet të reflektohet, sepse një gjë e tillë arrihet vetëm në koordinim me këtyre strukturave, të cilat më së paku ja dojnë të mirën Kosovës, më së shumti e dojnë interesin në kurriz të Kosovës, dhe sot Kosova është shtet i varur nga importi energjisë elektrike. A ishte shmangshme, zoti Gërxhaliu, pra humbja këtyre 21 milionëve, a kishte zgjidhje tjetër të vazhdonte projekti? Dhe që normalisht Kosova të fitonte në base edhe në aspektin energjetik, si që pejtoni për parësit që do të kishte realizimi këti projekte. Para se të vinë emisione juaj, që shpletoha disa materiale dhe që të rrish falë qmimit të lartë energjisë elektrike, sot kompanit me të fuqishme Gjermane janë duke bartë të prodhimin apo industrin në vendet të dërëshme. Para mendoni arrit një marveshe ku Mercedesi do të bartë prodhimin në Indi, dhe një dhe arsujet ky që është qmimi lartë energjisë elektrike të cilën e importon, do thot nga Franca. Në anën tjetër, patriotet ambiental të financuar nga qarqe të mafisë balkanike në Kosovë, e ngritën dhërin atë shumë sa që sot energji elektrike në Thëngjil prodhohet në Macedoni me Thëngjilën e Kosovës, prodhohet në Maltëzi, po ashtu do thotë nga Thëngjili, janë ndërtu kapacitete reja në Bosnë e Hercegovinë, janë ndërtu repartit reja të prodhimit në Serbi dhe planifikohet që të ndërtohet edhe një central bërthamor, dhe çuditërisht kjo distancë mes Kosovës dhe këtyre vendeve nuk po e dëmtoj ka do thotë Ballkanin perëndimor, por vetëm nëse ndërtohet në Kosovë do të ketë dëme ambientale, po e them për hirë të opinionit, i kam përcjell 3-4 projekte madhore energjetike në Kosovë, qoftë me 2000 megawatt, qoftë me 1600, qoftë me 1000, qoftë me 600, dhe dy të fundit kanë qenë termoelektrana të projektuara pa ogjak, do thotë pa burime të tymit, sepse të tilla kanë qenë të garantuara për ambientalizëm, mirë po definitivisht lobimi ka qenë aq i fortë, saqë vërtet efektet negative do të jenë shumë të mëdha për ekonominë e Kosovës, jo vetëm sot, por edhe armen, dhe kjo e dëshmon më së miri e sa është e fuqishëm kjo substancë lobuse, sa ka njerëz të tyre që janë të vendosur në pushtet dhe në çarqe të ndryshme politike, dhe më kujtohet u kthy kryeministri i asaj kohe Abdullahoti nga Washingtoni për të negocuar për një kredi për financimin e këtij projekti. Në Prishtinë u organizuan demonstrata nga shoqëria civile, i prike një person i cili në atë kohë shpagume me tepër se 7.000 euro në mujt për të penguar një projekt të tillë, dhe sot i njëti del në media dhe flet për çështje ekonomike dhe për zhvillim ekonomik. Definitivisht një amoralitet që mund ta gjejmë vetëm në Kosovë, mirë po kjo është kur në Kosovë luftohet për pushtet, jo për shtet, jo për ekonomi, jo për qytetar. Po, dhe krejt në fund, dhe përshka kohës jemi krejt në fund, zoti Gërxhaliu, pra, përmendët pak a shumë një farforme fajtore